t'ja tregojmë qytetarët Prishtinë se kemi obligim përgjësi, se si e ke menduar ndërtimin në stacion. Pa pranushme për neve ka qenë që stacioni autobusve të ketë koeficientin 7, që nënkupton ndërtime të pakufishme. Është rrezikuar prona publike të kthehet në ndërtim. Në fund ti thua një investitori, hajde investo për mua. Investitori thua, hajde investojmë bashkë. Unë si kryetari kryeqytetit i kam për detyrë kyçe me rrit vlerën e kryeqytetit, me rrit vlerën e tokave të kryeqytetit edhe nëpërmjet saj me përdor si mundësi për me zhvillu kryeqytetin. Na kemi prit 2 vjet të zgjys planin, po ma në fund e kanë votu. Plani Jallëqishëm Kalabris e përfshin një pjesë të madhe të lagjës, po nuk e përfshin gjithë lagjën. Kalabria është ndërlidhur me këtë qytetin, pra kur e bën të mirën për Kalabrinë, e bën për këtë qytetin. Pas 2 vitesh për një pjesë të qytetarëve të lagjës Kalabria në Prishtinë, po përfundon saga presionit dhe mosmarrveshjeve që kishin me kompaninë ndërtimore. Kjo pasi atje para 3 vitesh, disa banorë kishin bërë marrveshje me kompaninë ndërtimore, duke u bazuar në planin urbanistik që ishte miratuar në atë kohë. Pjesë e këtyre marrveshjeve ishte dhënia tokës për ndërtim në kundërvlerë të banesave. Kishte edhe nga ata qytetarë që kishin marrë vetura të shtrejta dhe kishin hyrë borxheve duke besuar në kompensime në bazë të planit të përfitimit nga toka ndërtimore. Por në mars të vitit 2022, ishte anuluar plani rregullues për lagjën Kalabria, duke i vënë qytetarët para situatave të rënda. Anulimi sipas kryetarit të Prishtinës Përparim Rama kishte ndodhur me arsyetimin se është shkelur ligji dhe do duhej të merrej për bazë interesi publik. Zotimi i kryetarit të Prishtinës Përparim Rama ishte se planin e ri do të paraqisnin pas 6 muajsh. Por për miratimin e planit të ri, u deshën më shumë se 2 vite, dresa qytetarët vazhdimisht bën presion komun për miratimin e planit të ri. Çdo plan regulativ faktikisht kalon në për procese të ndryshme në ndëlishmëri edhe me qytetarët e kësaj zone. Kështu që na kemi pas, vazhdimisht kemi pas takime me qytetarët e Kalabrisë, më thoni kemi ndëgju, kemi organizu takime së bashku me ta. Edhe në aspektin procedural, pastaj kemi pas disa probleme, edhe këtu në asamble, një 3-4 seanca nuk janë majtë, edhe kjo e ka kriju një farë momentumi që është zgjatë për tej ati 6 mujorshi. Mirë po, në asë një mënyrë, ne nuk e kemi ndalë procesin, sepse të gjithë qytetarëve atje dhe pronarët e tokave për shembull e kanë pas një plan regulativ të aprovum edhe kanë mujt çfarë do kohë me apliku në përmjet ati planit regulativ ekzistues. Edhe faktikisht edhe për arsye që ka qenë edhe një plan regulativ ekzistues edhe tash një tjetër që kemi qenë duke ndërlidh i kryon komplikime, sepse do është me pa në teren ku është ndërtu, ku janë marrë lejet, që ka mundet me undryshu edhe që ka duhet me nejtë njëtë, do më thonë, kjo aspekti kompleks, do është me umarë parasysh, njërë që me mujtë me bo matë mirën për qytetarët e Kalabrisë, e normal, Kalabria është ndërlidhë me këtë qytetin, pra kur e bënë të mirën për Kalabrinë, e bënë për këtë qytetin. Rivotimi i planit urbanistik të Kalabrisë ka kthyer shpresën e një pjese të banorëve se do të mund të dalin nga krizat që i kanë kapluar dhe se do të rivalidojnë marrëveshjet me ndërtuesit. Bastri Krasniqi është një banor i Kalabrisë. Pa folur në detaje për marrëveshjet me kompaninë ndërtimore, ai e konfirmon se kanë pasur marrëveshje të tilla ndërtimi qysh para anulimit të planit të parë. Kemi pas marrëveshje, po për shkak të shfuqizimit tani i kemi ndërprerë për momentin, tash plani u votu, jem të kënaqshëm si banor të lagjës Kalabria, edhe kem marrëveshje me kompaninë ndërtimit. Ju e përmendë në planin para prakë, kishin pas bo marrëveshje me disa kompaninë ndërtimore, pa. Disa besa marrë vetura, bo kompenzime të ngjashme. Ka qenë kjo një arsye për presion? Po, unë i kam pas gjitha këto parasysh, edhe arsyeja për them që ka ndodhë në qeverisin e kalume, që e kanë ngrit koeficientin prej 1.8 në 2.4, ashtu që thojnë pa e analizu impaktin që e ka ajo ngritje e koeficientit. Pra ngritja koeficientit kryon ngritje të
metrave katror. Ngritjet e metrave katror krijon densi shumë më të madhe, pra dikun rreth muj me thonë 5-6.000 familje shtes aty. Edhe kjo kërkon qerdhe të reja, shkolla të reja, parkingje, porçe rekreative, hapsina të gjelbërta, e tjera tjera. Pra, nuk mund është ti me ndru një plan regulativ që shë kanë ndru qeverisja kalume në momentet e fundit ku kanë vendosë me rritë prej 1.8 në 2.4, pa analizu impaktin që ka me pas qajo ngritje. Për këtë arsye, jo, sepse tash i kemi kriju, i kemi analizu metodologjinë dhe mënyrat e ndryshme, qëfar impakte kanë zonat e ndryshme me koeficient të ndryshme. Krasnisi thot se 80% e banorve janë të kënaqur me votimin e planit Kalabria. Ajo që tashmë presin, si pas ti, është që ky plan të filloj së zbatuari në praktik. Na kemi pri 2 vjet e gjysmë planin, po ma në fund e kanë votu, edhe jem të kënaqur si banor të Lagjës Kalabria, tash presim më zbatuë në detaje ky plan. Tash çka pritet krejt është fillimi i ndërtimeve, apo? Po, tash pritet kushtet e punës, mi morë në komunë, mi a lëshu lejë në komunë, a sa ma shpejt që është e mëndshme, se edhe ashtu kam premtu që për e më shirë këna me bot matë letë për me morë lejën. Milot Krasniqi është përfaqësues si banorve të Lagjës Kalabria. Si pas ti, me gjithë se shumica banorve janë të kënaqur me këtë plan të miratuar nga Kuvendi Komunal i Prishtinës, është një pjesë e banorve që nuk i ka përfshirë plani i hollësishëm i Kalabris dhe ata, si pas ti, kanë paknacit e veta. Paknacit aty në banorve janë që nuk i ka dhonë mundësia me u zhvillu si pjesës tjetër. Plani i hollësishëm Kalabris e përfshin një pjesë të madhe të Lagjës, por nuk e përfshin gjithë Lagjën. Ju ka mundësu një pjesë të madhe Kalabris me u zhvillu, me fillu ndërtimin këtë pjesë të Lagjës, por në atë pjesën tjetër nuk është përfshi ndërtimi i lartë, nuk është përfshi interesat e edhe kërkesat e banorëve. Ajo që është e paqartë për qytetarët është se si do të zhvillohet plani urbanistik në zonën publike, përfshirë stacionin e autobusëve. Banorët nuk e dinë nëse do të mbetet aty stacioni apo do të zhvendoset në ndonjë hapësirë tjetër. Realisht për pjesën e pronës publike të stacionit autobusa nuk e dim se si ka me u vendos aty, por në pjesën private e paka shumë e din, e kemi një plan që na është paraqit, për shumicën e banorëve është koeficienti 2.4, një pjesë e ka që është afër rrugës e ka koeficientin 3, dhe sa një pjesë tjetër e ka P+2 apo shtëpia individuale. Kryetari i Prishtinës për Parim Rama tregon se çka do të ndodhë me stacionin e autobusëve. Stacioni i autobusëve, tash... A ka më largu nga aty kryetar fillimisht? Jo, stacioni i autobusëve ka me qenë aty, mirë për keni pa që stacioni i autobusëve është shumë super i vjetër, edhe neve si kryeqytet është pika e dytë faktikisht e turistëve që vinë në kryeqytet pas aeroportit, pika e dytë që tregon çfarë shoqërie jemi ne. Do të thonë si ne trajtojmë një hapësinë publike, si ne planifikojmë një qytet, çfarë impakti, do të thonë kjo ka në marketingun tonë, në brandin tonë si qytet, si shoqëni. Edhe kemi pasi një mundësi të madhe për kryeqytet për me investu pikrisht në stacionin autobusëve. Mirë po të e marë parasysh që aty e kemi një hapsin të madhe rrëth 15-16 hektar për tokat e komunës të Prishtinës së bashku me stacionin autobusëve cilë është në prëndësi të komunës të Prishtinës. E kemi një mundësi që në aspektin urban janë disa pikat të cilat e bajnë një densitet më të lartë, ndërsa tjerat e bajnë densitetin më të lartë. Me gjithë se e kanë votuar, nuk e kanë të qarë se si do të zhvillohet plani as disa nga subjektet opozitare. Ne kemi të paqartë, do të thotë, është bërë një prezentim nga 15 ndërtesa që ka bërë kryetari, do të thotë, me ekzekutim me ekipin e vetë, mirë po ne nuk i dim procedurat se si
i kanë menduar ekzekutimin këtë rast pikërisht kryetare. Në parimin si ansamblej që kom votue dhe kom përkrojë projekti, menaj që nëse është partneritet publiko privat, ja vlenë me obodhe të tre, sepse aty përfiton edhe komuna, po edhe investitori. Nuk pon të thush një investitori, hajde investo për muhe. Një investitori thua, hajde investojnë bashkë, sepse dhaj do me vitue, ajo është biznes privat, na duhet të kemi kujdes që shi trajtojmë biznesit private, edhe si komun, sepse nëse na i dëmtojmë biznesit privat në gjithdo variant, ata dëmtojnë dhe ata e në taksa pagus kryesor në këtë komun dhe në këtë vend. Kështë që menoj që me ata të me bëtë shumë kujdes. Tja të regojmë qëtëtarët Prishtinës se kemi obligim për gjithësi, se si e ke menduar ndërtimin në stacion. Ne pikrisht kemi qenë që stacioni tjetë, ishte propozimi me 2.4 që ka qenë në planin e kaluar dhe të mos ndryshohet, po të ketë barazi proporcionale sa i përket planit, të më thonë me gjithë banorëve. Dhe ne deri diku kemë arritë që të ketë barazi, po ka qenë instimi i kryetare që të ketë 7, ne këta kemi pasi as pak të diskutushme në këtë ratë, mirë, po konkretisht kryetari du të drëgoj banorët Prishtinës me njërën e procedurave, se si e ka paramendu aj që të ipet ndërtuzve ndërtimi aty, sepse për neve është e pa qartë, është për shtetarët. Pikat të cilat kanë ndërlishmëri të komunikacionit, për shembull, të dimensioneve të ndryshme të transportit publik, për shembull, autobusve lokal me regional bëhen bashkë aty. E kemi trenin që kalon aty, shumë afër. E kemi pikën kyçe faktikisht që hyn në qendër të Prishtinës, pra me një parking nën toksor, ku aty ndërlidhet tash edhe me unazën e brendshme të kryeqytetit që na kishte mundsu që qytetarët që vinë prej jashtë, pra prej vendeve të ndryshme të Kosovës, e këta janë rrëth 120.000 makina në ditë, sepse i kemi tash të gjitha informatat. Për me ju mundësu një pikë kyqe ku edhe munden për shambull me park and ride, këto propozimet tona të cilat tash po i bëjmë realitet, pra munden me ndodhë aty. Po ashtu, unaza kryeqytetit të cilë është një projekt madhor që i duhet kryeqytetit pa tjetër, Fshati Olimpik apo kampusi i sporteve, një diçka që i duhet tash kryeqytetit, sepse ne kemi me qenë një koqir të lojrave mesëtare 2030. Për këtë arsye na edhe kemi analizu 15 pika kyçe të kryeqytetit, edhe kemi organizu këtë konferencën për investitor, ku në konferencë për investitor kemi kërku investitor të cilët kanë me qenë interesum që të bashkinvestojnë me kryeqytetin, që të krijojmë infrastrukturë të mirëfillt edhe për nevojat e sotme të kryeqytetit, po edhe për të ardhmen. E kjo pikë këtu, pra ka qenë ajo pika kyçe që neve na mundëson pa pas nevoj për me kërku buxhet për nivelit qendror, pra vetëm me mundësi tona si kryeqytet me zhvillu edhe unazën edhe fshatin Olimpik. Në anën tjetër, asambleisti i PDK-s Leutrim Retkoceri insiston se prona publike nuk do duhet të prekej fare nga ndërtimet e larta. Për pronat private e caktson edhe plani. Pronat private në asnjë formë nuk do të mund të prej këshin, vetëm se ka mund të ndodhë edhe një trajtim tjetër më i barabartë për gjithë banorët. Jo vetëm për një numër të caktuar, por për të gjithë zonën. Ndërsa në këtë rast ka ndodhë që ka pas rritje në zonat të caktuara të ndërtimeve, ndërsa ka pas edhe tjetër sim të pronës publike, dhe ne po flasim për pronën publike. Është rrezikuar prona publike të kthehet në ndërtim. Dhe ne e pam se çka ka ndodhur me pronat publike në Lakrisht, në një ndërtimi ku është ngritur akt akuz ndaj 8 personave, të cilat në formën e njëjtë parafërsisht kanë kthyer pronën publike e kanë dhënë për ndërtim. Dhe i njëjti fat është edhe me stacionin autobusve, edhe me të gjitha pronat publike të mëdha që tentohet të kthehen në ndërtim për interesat e ndërtuesve. Dhe kjo është fatkeqësia e këtij plani. Mirë, po jo vetëm prona publike ka shkuar me koeficient 3, ka edhe prona private ku ka shkuar kjo vlerë koeficientit. Realisht koeficientit e stacioni autobusave ka shku 3, që është edhe një pjesë të banorë të kanë koeficientin 3. Kërkesa ka qenë që me konë 7, për është zbrit në bazë një marveshë, është zbrit në 3.
Nuk e di ku ka qenë interesat edhe ku ka qenë kërkesat për me konë në prun publike ndërtimi, po prej banorëve ka qenë kërkesat me bu në prun private ndërtimi, jo në prun publike. Plani i holësishëm rregulluës 2024-2032 për lagjen Kalabria në Prishtinë, me ndryshime të mëposhtme, bëri bashk LDK-n dhe partitë opozitare në Prishtinë. Përveç PDK-s, të tjerë u pajtuan për disa ndryshime në planin rregullues, të cilin e prezantoi kryetari i komunës së Prishtinës për Parim Rama. Kërkesa kyçe ka qenë për me zbrit koeficientin në tokën komunale. Të stacionit. Do më thonë, unë si kryetari i kryeqytetit i kam për detyrë kyçe me rrit vlerën e kryeqytetit, me rrit vlerën e tokave të kryeqytetit edhe në mbërmjet saj me përdorë si mundësi për me zhvillu kryeqytetin. Edhe kjo ka qenë kërkes për fat, përmenoj për një farë, për befasi. Do një jam befasu që po kërkojnë që me zbrit vlerën e një toke të kryeqytetit, ndërsa me rrit një tjetër, që s'është në pronë, është në pronë për shembull të 5 apo 10 vetave, po jo e toka e kryeqytetit. Pra kjo ka qenë një farë befasie, por nuk e di kush janë ata, s'po di, po them veç, po them që që jo, këta janë pronar të tokave aty në mirë, po kjo është domethënë nëpërmes kësaj rrugës së ha. Edhe po them për befasi time, kemi pas pjesëtar të opozitës kërkesën që këtë ta ngrisim, ndërsa tokën e kryeqytetit t'ja zbrisim koeficientin. Mirë po them me zbrit prej 7-3, prapë ne mundemi me vazhdu procesin e transformimit të kryeqytetit. Ndoshta nuk mundemi me i bot dyjat edhe Unazën edhe Fshatin Olimpik, mirë po mundemi me vazhdu zhvillimin. Këto janë ndryshimet që janë votuar në këtë plan rregullues për lagjen Kalabria. Në pronën publike tek stacioni i autobusëve, koeficienti i ndërtimit do të jetë 3.0 nga 7.0 sa kishte propozuar në fillim Komuna e Prishtinës. Përgjatë rrugës A, koeficienti ka shkuar nga 1.5 në 2.4. Hapësira Parkut Botanika do të ketë koeficient 1.0. Parku Kalabria do të ketë koeficient 1.25. Ne jemi kundër ndërtimeve të larta në pronën publike. Dhe ky ka qenë qëndrimi ju në fundit që nuk kemi dashur në asnjë formë që ta negociojmë. Sepse është e papranueshme që në pronën publike të vendos një grup i caktuar njerëz për interesat e caktuar që të ndërtohen pronat publike. Ne kemi mungesë të jashtëzakonshme të hapësirave publike në Prishtinë, kemi mungesë të jashtëzakonshme të kopshteve, të shkollave, të qendrave të mjekësisë familjare dhe të imagjinohet se stacioni autobusëve që ju ka mbjetuar dhe privatizimit edhe që një ku ka mbjetuar si zone pa prekshme, të kthehet në zonë për ndërtim, për interesat të ndërtuese dhe për interesat të përparim Ramës dhe të atyre që u morën vesh. Mire kanë, se interesat e kryetarit të Prishtinës janë interesat e kryeqytetit. Në më dhënë ajo toka e kryeqytetit, nuk o toka e kryetarit të Prishtinës. Është toka, është to, e për tash ata si janë të di që janë të folë, apo kuptën, se interesat e kryetarit të kryeqytetit pikrisht janë interesat e kryeqytetit. Pra, është e vërtet se kjo tokë, e cila është tokë e komunës, është paramendu për me ushrujtzu, për me ndërtu Unazën e kryeqytetit, për me ndërtu Fshatin Olimpik. Edhe në këtë aspekt e kanë plotësisht me drejtë. Kjo është një histori që ka ndodhur tash 2 vjet e gjysmë në komunën e Prishtinës, ku fillimisht ka pasur një anulim të këtij projekti, të këtij plani për Kalabrinë, dhe pas kësaj ka pasur shumë ankesa të banorëve, drejtuar neves jam asamblesë, subjekte politike, po edhe vetë komunës. Me interesimin tuaj kemi pasur i vërtetë qytetarët janë dëmtuar dhe kanë pasur dëmtime të vazhdueshme, qoftë në planifikimin e tyre familjar, qoftë në buxhetin familjar, në obligimin që i kanë pasur, dhe na kemi bërë lutje çdo herë ky plan me kalue. Në seancën e fundit fatmirësisht erdhi plani dhe u përkrahën në një mënyrë shumë të mirë nga Asambleja e Komunës Prishtinës dhe kaloi dhe u mendoi që u bën punë mirë. Mendoj që pakënaqësitë brenda njerëzve mund të jenë çdo herë, pa ata kanë rrugë të tjera, instanca të tjera të realizojnë të drejtat e veta, edhe qoftë përmes gjykatës, qoftë përmes ankesës, se komuna nuk është institucion që i dëmton qytetarët, por kundërshtet komuna është institucion që i ndihmon dhe i përkrah qytetarët. Kështu që nëse ata e shohin veten si dëmtuar, duhet të drejtohet gjitha instancave
dhe ta kërkojnë të drejtën e vetë dhe besoj që edhe ata kanë realizuar si të gjithë tjerët. Edhe për vetë vendosjen që në Prishtinë është në opozitë, ky plan konsiderohet mjaft i rëndësishëm për qytetarët. Po për qytetarët është shumë i rëndësishëm ky, ka të bëjë me zhvillimin e pronave dhe mundësinë që të shfrytëzojnë pronat e tyre maksimalisht. Pas një sagje shumë gjatë, 2 vite gjysë bllokim që ju bë Kalabris nga pushteti ekzekutiv, në seancën e kaluar arritëm që të kalohet plani urbanistik për Lagjën Kalabria, i cili fillimisht ishte një plan i papranueshëm për ne, mirë po gjatë diskutimeve në seancë dhe gjatë amandamentimeve tona të cilat u pranuan në fund, mendoj që kemi arritur sa bëjmë një plan i cili është më i miri i mundshëm në këtë fazë. Prishimi është dalën të nevojshme dhe të mundshëm sepse shteti çdo ditë po ndryshon. Çdo ditë po vijnë banorët rinë në Prishtinë, fatmirësisht po rritet Prishtina shumë më shumë dhe ndryshimet e bojnë vetë. Ndoshta para 10 vjetë kur u bë ky plan i parë fillestar, gjysa e mshirës ka qenë heq aty. Për shkak të banorës kanë qenë aty, rruga për Kosovë ka qenë shumë më e zbet, vetërniku për pjesë ka pas ndërtime, edhe sot kemi komplet vetërniku ndërtime, e kemi përmi autostradë ndërtime, dhe normal që projekte ndryshohen varësisht për nevoja dhe për kërkesave të zonës. Shefi i asambleistëve të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Bahri Gashi, nuk pajtohet me konstatimet e Red Kocerit. Unë nuk kam parashikime për këtë punë. Unë nuk e di dhe nuk besoj që dikush e din kush ka më qenë ndërtuesi ose investitori në stacionin e autobusave, sepse ai do të shkojë për një konkurs, ai do të shkojë për një thirrje publike dhe nuk do të bjen hajde në bashkë të babës ndërtoj çka dush. Mos pajtimet ona kam pas me pjesë të hapësira të gjelbërta, që kemi kërkuar të kthehen hapësira të gjelbërta siç kanë qenë në planin para prak. Pastaj një pjesë e banorëve në mendimin ton kanë qenë të penalizuar, sepse kanë pas koeficientin më të ulët se sa të tjerët dhe kemi arritur që ta kthejmë, të arrim një farë barazie në këtë drejtim, si dhe natyrisht e papranueshme për neve ka qenë që stacioni autobusëve të ketë koeficientin 7 që nënkupton ndërtime të pakufishme. Në fund kemi arritur që ky koeficient jetë 3, që nuk është më e mira, mirë po është më e mira mundshme në situatën e tanishme. E vetëmja pikë që është koeficient 3 është stacioni autobusave që është pronë publike, pronë e komunës dhe stacion të autobusave. E këta që kanë bërë projekte kanë sqaruat pse është 3. Në anën tjetër, shumica e banorëve të Emshirit e kanë 2.4, pastaj ka diçka që kanë marrë me 1.8 dhe është aty ku është gjelbrim e kanë 1.25. Po ata të gjithë janë pajtuar ditë këto, me këto sepse tek fund gjelbrimi është për të gjithë dhe të gjithë e kanë një farë përfitimi. Unë prapë dhëmë, nëse ka ankesa, nëse dikush mendon që ka bërë pa drejtë, gjitha rrugët janë sepse prona është e shajtë, prona është e padiskutueshme, as komuna as kërkues mund mja marr kërkoj pronën nëse ai nuk e jep vet. Pas një maratone të diskutimeve dhe përpjekjeve që ky plan të psoj një ndryshim pozitiv, në fund e kemi pa një bashkëpunim se në rastin e Badosit përparim ramës me levizjen vetë vendosje dhe aprovuan planin ku në pronën publike ka tjetërsim dhe ndërtim të pronës publike. Dhe kjo është absurde, kjo është një trajtim në të cilin nuk duhet në asnjë formë të bëhet pronave publike, pronave të gjithë shtetarve, ku të shikohet ndërtimi tyre, të shikohet që këto prona të japën vetëm në dobi të ndërtuesve dhe mungon tërsisht interesi publik, mungon tërsisht trajtimi që duhet ju bëhet pronave publike. Për Gzim Mehmetin e AKR-s, më së rëndësishme mbetet forma që do të ndiqet për ndërtimin tek stacioni autobusëve. Shtim që është bo mediatike, përveç saj edhe është e rëndësishme, se si kryetari, i cili ka kompetencë, na të regon si e mendon ai që ajo të zhvillohet aty me ndërtim, sepse na kemi të paqartë. Dhe kur ka diçka të paqartë, në vështirë që do të kalon. Pse keni votu planin regulativ? Shiko, plani ne nuk kemi qenë për ndërtime e para, në që nga fillimi. Dhe thot, plani në fillim nuk kanë qenë kunder që të anullohet. Por nëse shikohen proces verbali, i seancës me kur është bajt në muajin mars 2022, kam qenë kunder që të anullohet, se i kumë ditë se kam e zgjatë. Mirë po, ne kemi vepruar jo barabart kërshi qëtëtarve, po i kemi lanë peng më shumë se 2 vite të situatës të cilët pa një analist fail kërëtare e përurin në këtë gjendje.
kjo i bie që se cila pronë publike sot në kryeqytet mund të ndërtohet, mund të tjetërsohet, për shkak se tashmë ky plan e lejon, për shkak se tashmë është një 15 hektarë të stacioni autobusëve janë të tjetërsuar në ndërtim me këtë plan. Në anën tjetër, sipas Gzim Sfeqlës, problem vazhdon të jetë kapaciteti absorbues i kryeqytetit. Pse nuk është leju, do më thonë, që edhe në pronat private të ketë ndërtime të koeficientit 3? Sepse mendojmë që Prishtina është jashtëzakonisht e ngarkuar me ndërtime të tilla dhe kapaciteti absorbues i Kalabris nuk e besoj që ka leju ndërtime më të larta. Unë mendoj që shumica e qytetarëve të Kalabris, e këtu sidomos po flas për banorët e vjetër të Lagjës, ata të cilët pronat e tyre i kanë për vite të tëra në atë pjesë dhe nuk i kanë bler as për biznes e as nga privatizimet, janë të kënaqshëm me koeficientet e arritur. Edhe në Lagjën Kalabria, pas luftës ndodhën ndërtime mbar e mbrapsht. Kryetari Rama tregon se ky plan do të vëjë rregull dhe do të riorganizoj Lagjën Kalabria. Ky faktikisht është një plan i cili jep mundësi shumë të madhe se sa planet që kanë dhënë deri më tani. Pra, një element kyç që duhet me pas parasysh që nuk ka ekzistuar deri më tani. Deri më tani nuk është mendu kur çka fiton qyteti. Çka fiton qyteti? Në gjitha këto zhvillime, qyteti ka qenë gjithmonë humbës, sepse ka marru rrugë për sektorin privat. Un jam shumë pro sektorit privat edhe për ndërtim edhe zhvillim. Po duhet me pas parasysh një balancë, do më thonë që ka fiton edhe qyteti, sepse kur fiton qyteti, fitojnë të gjithë, ngritet vlera. Nëse nuk fiton qyteti, nëse ne nuk i parashojmë hapsinat e mirëfillta, pra për rrugë, për qerdhe, për shkolla, për qalpsina gjelbruse, rekreative, etjera, atëherë nuk fiton qyteti, fiton, ndoshta mendojnë sektori privat që fiton ndoshta një periudh kohore shumë të shkurt, po tash kemi ngulfatje në pjesë të ndryshme të qytetit si rezultat, edhe ajo vetëm se devalvon çmimin. Ndërsa që ka ne kemi bo tash, edhe që ka ne kemi mundësu, është që vlera shoqërore të rritet, pra të rritet, e si rezultat fiton edhe sektori publik, edhe sektori privat, profitojnë të gjithë mënyrën se si ne e kemi planifikuar këtë plan regulativ. Kemi nxjerr amandament, propozim që të votohet që prona publike të mbrohet nga dërtime, të kthehet parku kopshti botanik, të kthehen hapësirat e gjelbërta të cilat ishin larguar, të rritet numri i qerdheve dhe i shkollave, të rritet infrastruktura publike, rrugët zgjerohen. A mund të bëhet kjo derisa ato rrugë shumica në Kalabri janë rrugë private, a mund të bëhet kjo pa një ndryshim apo pa një shpronësim aty në rrugëve? Po këtë qëndron edhe amëllia e kësaj e këtij plani. Për shkak se në pronat publike është vendosur hapësira e zonës gjelbruse, ndërsa në pronën private është vendosur parku gjelbrus, ndërsa në pronën publike po tentohet që të bëhen ndërtime dhe banesa. Dhe kjo është absurde. Kjo është obligim i dyfisht për komunën dhe për shpenzimet që në të ardhmen të gjithë qytetarët mund të gëzojnë të drejtën e kompenzimit nga marrja pronës së tyre për çfarë do infrastrukture publike. Dhe prona publike është targetuar që të bëhet ndërtim. E kjo është e papranueshme. Shumica e rrugëve në Kalabri janë pronë private. Edhe shumica rrugëve janë të shtruar me kupza apo kocka, është e pamundshme me ushtruar me asfalt, shkaku se janë prona private. Është ka qenë mirë me u mendu në qaton, me u mendu me bo zgjidhe për banorët, me bo zgjidhe në trotuarë, për shkaku i fëmijëve, shkaku i këmbësorëve. Po një pjesë e Kalabrisë nuk është mendu për ta kësisoj. Përgjithsi kanë mu zhenu rrugë, kanë mu zhenu rrugët edhe kanë mu bohe edhe shkolla, edhe qerdhe, edhe ambulanta, janë do krejt ato parcelat cilat kanë me konë për shërbime publike, edhe rrugët kanë thonë kanë mu zhenu rjetët, kjo është që na jemë të knosën si banorët Lagjës Kalabria. Qytetarët ende nuk e kanë të qartë në plotni, nëse plani rregullues për Kalabrin do të krijojë një rregull e rend në lagjen e tyre. Kalabria do të ballafaqohet me rrugët e ngushta me kubza,
mungesën e infrastrukturës dhe problemet që vinë shpesh nga të rreshurat në shumë pjesë të kësaj lagjeje. Ndërtimet e larta për shumicën e tyre janë shpresë, megjithse jo zgjidhja më e mirë.